Më fende, do më thëni ka thënë dhe atyre tjerëve që nuk është se unë vi për këtë zotrin, po në fakt a i ka shku për atë zotrin. Në fakt a i s'ka shku as për atë zotrin, ka shku për vetë në vetë. Sepse problemi që ka ma atë zotrin është një halli madhë, sepse a i është i dytin basë Ramës. Edhe të që u bën shumë të dytë në basë Ramës, zëvëns kërëministri, kërëtari, bashkisë, dhe a i e kupton që kjo është të prume. Dhe deri kur të vi momenti që ato zotrit e spakut, shpresoj të jenë serios këtë punë, marim vendimet, atje kyne i farë mënyre ka lak gojen me socialistët e vetë, një kohësisht dhe atyre i tha këtë batutën që nuk i kanë mungu në herë që mund ka pru kërë. Zotria, tha. Zotëshej, thatë që a e kupton që është tepruar. A besoni që realisht kryeministri është i ndërgjeshëm që është tepruar sot? Kryeministri ka kohë që është i ndërgjeshëm, edhe nuk është se i mungon kjo ndërgjegje, po përsa kohë populli nuk reagon për këtë vazhdimësi skandalesh, sigurisht që ka drejtën bëjt gjithë to, ta thash, këtë shohën e vetë. Se ne, në fakt, një pjesë shqiptarve janë tri, po ne nga ky shohë, kështu banal, jenë verhojgjës me ato, kemi pa shumër, ne të pak të në vjetëri, unë nuk du të themë gjë është ajo ko, po ka shumë element për bashkët, për qembëll, Kadria Zbio do yndë në burg, ne që në arrestuën e bushkatuën e dreshitana dhe shkoj me pa një ekspozit shoku e më verë. S'kishe dal nga shpia, kishte, këtë jo një 5 vjetë, doli me pa një ekspozit, këtë pa në i vlerët madhe atje që ta shikonim bashkë, që thashe themnaja, që i vjeton të mbrënda botës komunistët të asaj kohë dhe popullit pa ditur që kredit, atje të të shuaj, të kryosh një ide tjera, të japin kohën të bëjë aji me qëtësi, si mbas mënyrës vetë. Dhe kjo zotria, në i farë mënyrës, sigurisht në kohën e re, me dimensionet e re, alëqon po të njëtët sinjale, që unë këtë nuk e kam që, se ja e shkoj, gjysë matyre që i përqenë që e kam mikë, të të shkoj e rama ka e, nuk ka gjë. Gjysë mës tjetër që si përqenë edhe që e u shenë me batutën e vetë që i thotë, po si e, po unë ka marrë për Ali Ahmetin këtu, thotë, nuk ka marrë për këtë tjetërin. E gjithë kjo është, të thash, një show propagande, që fatkej si Shqipëria ka mërit tu dhe nuk është një gjendje të reagojë. Nga ky banalitet politikë, të thash, në këtë mes, për e shtoja dhe Zotë Ahmeti që ka arë si miktu, si iftumë që mund kësharë në gjdo kohë, edhe ke qeveria tjetër edhe sotë. Së është një personaj që është investu për që është shqiptare në Maqedoni. Krejtësisht meritor, po koincidoj që vjen këtu si mik në një ditë vështirë. Jo, jo, të jetë sigur që edhe nuk koincidon këtu. Nuk ka koinciduar, ëh? Po si edhe këtë koordinojnë, sepse u i ka pa edhe nga krau tjetër. Herën, dje për dje, pash atje që kështë arë një zonjë ka Kosova, ke kongresi, i Lirmetëse, nuk ka se janë shumë koincidenca. Gjithë se kush nga herë për të arru këtë punë thërret miqtë vetë. Nga diaspora shqiptare, nga këto bëhet një loj zhurme. Që është simbolik rekuperimi për vetën, zotëshej? Jo mërë për mullu realitetin konkretër. Që njerëzit mërën me këto punë, mos mërën me atë e që është realist, halë i kërësorën këtë mesë. Kjo është gjitha dhe kjo skemë ka vazhdu për i vite Shqipëri, përsa kohë që propaganda hambuk si duket.